Qështu mas letje e gjej magimin? Këm të dasht me nis një pun me kret gratë e krushës. Qështu dërmi e këshyrën si mi djallin tëmë kur të këthejet? Nëse këthejet. Jetu po ndra shumë. Nështë ta o mire dhe tim janë ismi mësu dosene. Apo menoni që mërët me recë punë e mirë që shtua? Na i varkën amaru të njëtën. Që të punë di me kry mas mire. Se më i skaldzove, që është qa që i hjeshëm? Shumë i bre. Kur do të pushoj ma kjo ka? Krejt për din që për i gra kërët. Që për puna në shëherë. Dalsh, fare, dalsh! 100 herë të konë thonë, që ka do që të bëjshë ti, e rokë krejtë familjen.